أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول أما بعد Falëndrimet dhe lavdrimet takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall, salavatet dhe selamet qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të ndershme, shokët e tij fisnik dhe gjithë ata që ndjekin udhëzimin e tij deri në ditën e fundit. Kësaj herë do flasim diçka për një nga mëkatet e mëdha siç llogaritet nga dietarët e Islamit. E aje është në kati i gënjeshtrës, rënës. Allahu Azza wa Jalla në Kur'an e ka përmendur në shumë vende gënjeshtrë. Aje është përmend edhe me kuptime të ndryshme gjithashtu. Po ashtu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fol për gënjeshtrën, rënën dhe ka treguar ndëshkimin, pasojat, dëmin dhe gjunahin e madh të këti mëkati. Në realitet, gënjeshtra është një prej mëkateve që rrëth ti sillen edhe shumë mëkate tjera. Fatkesisht. Me një farë mënyre, gënjeshtra shpeshherë ditë të jetë themeli gjunave tjera. Përmes gënjeshtrës, njëri preokupot edhe me mëkate tjera të mëdha. Gënjeshtra është ajo cila e shtyn, e nxit, që me bo gjunahe tjera të mëdha. Qose gënjeshtrën e largon, atë largohet edhe prej shumë gjunave tjera. Gënjeshtra ka mundësi njeriu me shty me bo vrasje. Gënjeshtra e shtyn njeriu me bo zina, lavritet. Gënjeshtra e shtyn njeriu me bo mashtrime, me lloje të ndryshme të mashtrimeve. Gënjeshtra e shtyn njeriu, çu ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fujur, gjunahet shumëta. Gënjeshtra e shtyn njeriu gjunahet shumëta, të shëmtuara. Gënjeshtra nga dietarët islam është përkufizuar kësaj. Është lajm mbi diçka që është e kundërta e realitetit. Qoftë ajo me qëllim apo pa qëllim. Kur dikush kallëzon diçka, kur dikush rrafen diçka, kur dikush lajmëron diçka, kurse realiteti është e kundërta, kjo quhet gënjeshtër. Pa më parasysh a bën ato me qëllim apo pa qëllim, nga harresa. Gjithashtu kanë thonë, gënjeshtra është e kundërta e të vërtetës. Dhe është shëmtuar në vetveten e saj, na? Në gënjeshtra si gënjeshtër, në vetveten e saj, qenja e saj, është çka? E shëmtuar. Po është e shëmtuar edhe për shkak dëmeve që i sjell ajo. Dëmet që i sjell e bojnë akoma më të shëmtuar ndoshta. Po vetveten e saj në esencë është e shëmtuar. Është diçka e keqe. Është diçka e nevërtetshme. Mirë, po nëse ndalemi dhe analizojmë edhe pasojat të cilat i sjell gënjeshtra, e shohim që ajo shëmtohet akoma më shumë. Bëhet akoma më nevërtetshme. E kështu me radhë. Dhe gjithashtu kanë thonë se gënjeshtra është kur dikush lajmëron për diçka që është e kundërt e realitetit, qoftë edhe me dijen e tina. Ka dikush mundësi me gënje pa e ditë. Për shembull, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nuk i lejohet njeriu që të fletë me gjithçka që ka ndjejë. Çka ndëgjon? Rrugëve,
Në shku tjera mja përcjell ato lajme. A është e vërtet, apo nuk është e vërtet, nuk i intereson atina. Qka? Nuk o më rëndësi, më rëndësi është me lajmru diqka. Në këtë rast, ky nuk ka bo me dije. Mi po, nuk është më rëndësi e bën me dije, apo nuk edhe me dije. Më rëndësi është aje që ka flet, aje është gënjeshtër. Kjo është ajo për cilën jemi dyku e folla. Gënjeshtra që shbohet me fjallë, gjithashtu bohet edhe me vepra. Bile, aje ka mundësi më u bashku edhe mes fjallëve dhe veprave. Gënjeshtra bohet me fjallë, për mes gjuhës, gojës. Gënjeshtra bohet për mes veprave, gjesteve. Njeri u shpesher për mes gjesteve, i mashtrën tjeshtë. Për mes isharetëve, për mes sjelljeve tina, aludon diçka që është e kundër ta, ajo është gënjeshtër. Nuk ka kusht që njeriu vetëm të fol për me qenë rën. Që ajo që ai ka aludun to me qenë gënjeshtër. Lajmi i tij, apo info e tina, apo haberi tina, ja, ka mundësi për mes sjelljeve të kokës, për mes isharetëve të kokës, për mes ndonjë gjesti ti trupor, me tregu se kinsa ashtu është, kurse realitet është e kundër. Edhe në këtë rast ky person është gënjeshtor. Edhe në këtë rast vepra e këtij personi është gënjeshtër. Domthon, ki me fjalë, ki me vepra, po bashkohen edhe të dyja. Dietar kan thonë se shpesh herë në shumë të rasteve, gënjeshta me vepër është më e keqe, edhe më e rrezikshme se gënjeshtra me fjalë. Për shembull, rosti Jusufit a.s. Kur ka shku me vlaznit e vetë, ka ndalë me bakti. Edhe, gjithë e dim rostin Jusufit a.s. me vlazërët e ti. Nuk ka ndalë Jusufin a.s. Ka bo zilëzin dhe ti, aset. Ju ka dokë që baba i tyri Jakub a.s. pa afronë më shumë, pa e donë më shumë. Ju pa Jakub a.s. ka qenë pejgamber. I ka di qenje të kaj. Edhe është kujdes ma shumë për ta që me rujt. Kër kanë shku me Jusufin a.s. jënë këthy pa ta. Kër kanë ardhë të Jakubi a.s. vlezret Jusufit, që kanë thonë? Kanë thonë, ja bëna, inna dhe hebna nësë të biku, o të rakna Jusuf a inda me ta ina, fa akelehu dhebo. Kanë o baba jënë, shkumë, dule me garua. Kena dal me garus, ata kanë qenë këllë blok. Edhe kena lënë Jusufin të mali jonë. Të kopet e tyre. Që e kanë pas me veti. Qka? Fa akelehu dhëbu. Kër u këthim, e kësh pas hongër ujku. Tonë, ata jo vetëm që ka rej me fjallë. Po kanë rajt edhe me vepra. Qka? Ua gja u ala kamisi Jusufa bidemin këdhip. Kanë ardhë me këmishë në Jusufit a.s. Me një gjak të ram. E ka thonë që? Këmishë atina e shkyme me gjak. Jo që ka rajt me fjallë, po ka rajt edhe me vepër. Gënjeshtër ako mama e mame. Kanë marrë këmishën e ti e kanë bo me gjak. Për kishka kulema e kanë thonë gënjeshtër në vepër, është më e keqe, më rrezikshme, edhe më e dëmshme se gënjeshtra me fjalë. Se gënjeshtra me fjalë. Sa ka lejes në gënjeshtër? Dietarët kanë përmendur se lejesa në gënjeshtër varet prej situatës. Ka mundësi me qenë e preferume, mi po ikja prej saj është më e mirë. Ka mundësi me qenë edhe obligim, kanë thonë dietarët. E nevojshme, e preferume, dhe obligim ka mundësi. Për shembull, kur dikush i kërkohet prej ti pasuri prej ndonjë zullumçari, prej ndonjë hajni, prej ndonjë vjedhësi i njerëzve, prej ndonjë udhëheqësi që i merr me zor pasurinë e njerëzve, edhe njeriu e mshef pasurinë e tij, nuk do m'ia dhon, s'është pasuri e vetja, po do m'ia marr bigajri hak, pa kufar drejte. Ka thonë djetarë se në këtë rrënë, sëfse kjo e fshirë pasurin e tin, edhe rrënë, thotë nuk kam pasuri, kjo rrënë është obligushme. Apo, qëfse dikush do me vra një musliman,
Ai gjindet të këti, vjene kërkojnë të këti, ti e më shef, thot, jo nuk është, është përzonë, filonin të ti, jo nuk është. Sa ata dëshërin me mytë ata për kurfar haku. Në këtë rast, djetarë ka thonë se, është obligim me mbrojti këtë musliman. Rena jote, në këtë rast, në realitet kërkohet për ti. Fjale a jute, edhe pse ka thonë që është më mirë me përdor fjale, cilat nuk aludojnë në rana. Që mësme qenë rana drejt për zdejta, po në gjurë arabi thonë të urje. Të urje, po në përdor fjale cilat aludojnë shumë sene. Sikurse, kërë i kam pitë për jemi sëmë, mi men ente, prej ka jeti. Ka thonë mi me, prej ujit. Allah zel, për jemi sëmë, ka rajnë këtë rast, ka rajtë. I po ka përdor diçka që aludon shumë sene. Allah xhel ka thonë se çdo sen që i kena kriju esencën e ka prej ujit. O gjallna kulle shein hajen min më. Çdo sen gjall e kena bo prej qkafit prej ujit ka thonë Allah xhel. E rastet shumë ta. Kjo është ajo që ka lejon nga njështra. Gjështra lejon në luftë. Gënjeshtra lejohet në rastet të cilat i përmendëm ne. Tash. Gënjeshtra lejohet kur është për qëllim me i pajtu dy familje, dy grupet njerëzve, dy fise, dy njerëz. Për shembull, shkon te filoni i thu, rrim me të, ai fillon me fol keshun. Po vallahi thotë unë, veç fjalë mirë nita po. Për ty prej tina. Asnjë fjalë të keqe, më tha shumë fjalë të mira për të. Shkon të kjoj tjetëri, thot gjithashtu. Thot veç fjallët mira, të livdoj, thaj e zoti, kështu, ashtu. Thot shkej shtyjnë ata dy, i nëzit. Kur të akon ata në mëzveti, e din që i kam fol, a i komnim fjallët mira pe tina nga, e pres ma mirë e pres. Po ashtu edhaj reagon, njëtën vej për e bën edhaj. Kur kanë dëgju se kinë se më kom fol fjallët mira, edhe që kanë dollë, pajtojnë njërës në mëzveti. Pa e dit hiq, kjoj ka po diqka, që në esencë është ndalume, se e ka thonë të kundërtën e realitetit, sepse thamë në terminologji, gënjeshtra kur njeriu lajmëron për diçka, që është e kundërta e realitetit. Mirë po për shkak qëllimit tina të mirë, edhe shumë të lavdrushëm, që kanë zinë të Allahu Azzajal, edhe pejgamberi tina, atër kjo është e lejume. Atër, kjo është e lejume. Dhe në këtë rast, kjo gënjeshtër ka mos i me qenë edhe obligim, po sa qërësht, kur e din se dy njerës, dy familje, dy grupe, jenë hasmëri. Ka mos i e muvra në mëzveti e kështu me rral. Allah Azzel në rujtë prej të lasheve. Cilat janë motivet e gënjeshtës? Qka është i njeriun me gënjë? Njeriun nuk ka dyshim se motivet që njeriun e shtinjën shumëta. Janë shumëta. Dhe pse është e rëndësishme mës pari që na me dit motive që e shtyn njerin me gënjy, është e rëndësishme me dit për shkak se zakonisht kur njeriu don me shëru një smundje, do me dit cilat janë ato prej ka ka ardha e smundje. Që me i dalë smundjes për para me shëru në esencë, me alargu ato burimet e smundjeve prej ka po vinë. Gjithashtu dhe shkacet. Njeri du të me ditë, cilët e motivet, njërë që ajve të vetën e ti me kalitë. Mës me alejuve të vetës me gënjë. Mës me alejuve të vetës me rajtë. Ka thonë djetarë se sielja e dobis, interesit, levërdis, largimin ndë një dëmi, gënjështari e shë gënjështën si të vërtet. Gënjështari e shë gënjështën si të vërtet. Edhe qka shë rrugë shpëtimit. Qysh më ardhe i të pasurija për mes gënjeshtës? Raj. Qysh më largu damin? Raj, e kështu më ra. Në kjo është një pej motiveve. Kësin këtë rase, gënjeshtari, haramin vetit ja bën halal. Edhe gjithë rrugë, vazhdimisht, për më arritejt e një levërdi e tina personale, gjithë në rrugë, bën hilet ndryshme. Loj metode përdor veç më ardhej të qëllimive, drejt të synimive. Nuk i intereson atina, a është halal apo është haram. Më rëndësia është ai me realizu qëllimin e tij. Tjetër, për më u bë fjala e tij interesante tek njerëz. Ai gënje. Me pas shumë dëgjues.
Ka shef që ai kur flet njerëzit më uknas me ta. Ka shef që ai kur të flet njerëzit më marr fjalën atina. Ka shef që ai kur të flet njerëzit më lavdru. Edhe çka? Shpik. Nxjerr shesh lloj-lloj tregimi. Lloj-lloj seni që nuk ka ndodhur hiç, ai e bën e rregullon e dekoron ashtu me lloj-lloj stolije dekori që më bëu interesant për njerëz dhe afro njerëzve. Po më ka bova ki qështu. Për më qenë interesant për njërës. Apo, rren në ondrat e tina, që është për gjinave shumë të maja, njeri ju me rajt për gjinave, për ondrat e veta. Tho të këm po ondrën të mdojtë qështu. Edhe njërës me mendu për të, au, është farë ondrë, pas ka po, ki interesant. Këtë e go njëri e vlja, njëri dhe vëtë shumë, në s'ka ndodhë hiqë. I shpik edhe andrat i shpik. Edhe kjo është një pik që muslimani me pas kujdes të, mës me rënë të, më urujt për i sajtë. Prej shkaqeve tjera, motiveve tjera është ku njëri ju e gjelëzën dikë. E ka i nati dikujt. Ka zilin dhe i ti. Edhe qka e ka një më farë mënyre loj armiko. Nuk i pëlqen për shembull që tjerë për e dojnë. Sërë që a i lefdrohet për dikujna, a i ka më lefë në zemrën e tina. I vej nati. Aty për aty nështë asu në të regën. Nështë asu në reagën, sepse njerëzit e kuptojnë minjerë për i reagimi tina që është gjelozi. Mi po masanej, vjen me fjallë, vjen me shpifje, me iftiroje ndryshme, me rëna. Iftiroje është shpifje. Iftiroje është rënë. Shpifje është rënë. E senza ku është, në rënë është, nga një është. Edhe vjen, të të filoni kështu, fjallë shumëtume për të, qëtë të lëfarë, fjallë që së sëndë vërteta, ndodhi që si ka ndodhë atina heqë, po përshka karmisi se e konda e tina, përshka që dënë me ullat o me ngrit vetën, vjen me rënë ndryshme. Kjo është një prej motiveve, të në gjeluzia, inati, hasedi, hasmëria, armisia ndaj dikuj. Edhe kështë një prej motive që muslimani me pas kujdes që mës me rënë në gënjeshtër. Prej motiveve gënjeshtës është që dikujt gënjeshtra ju ka bo zanat. Adet. Njerë, dy, tri, katër, pes. Sa që s'mon me rajtë e barë rajtë. Me bëmë të reguna e realitetin i do këtë vete që s'ka kalzu kërë zëheqë. Vërtit. Të regon një shka Spidok interesant, ja, pa Andrej zbon pak, pa roglu pak zbon, ta zgati pak rrugën, se ta shkurtoj pak. Ta shti i filon personin, si personash në tërgimin të emë, se ta eki filonin, ta Andrej s'ti bi pak më shkurt. Ju ka bo rutina tina, ju ka bo rutin gë njështra. Serë që të fjet diçka i rran. Serë që të fjet diçka i rran. Dhe kjo shumë e rëndësishme, se pësimoni nuk du të mja lejuve të vetës rranën. Sepse boni a qeli vetës, derën e gënjështës, rënës, atër e preta jo. E lidhë si zinxhirë. Edhe i kalon një jetë ati duke gënjyja. I kalon një jetë ati duke rajtë. Për kështë kakë. Muslimani është ma mi me pak ma fol, me fol me pak, se me fol shumë e rënë. Për ndryshe, personi ti, që shka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkruhet gënjështar të kalahu azazel. Rënë mas rënë, hëtta juk të buhinda Allahi këtë dhaban, dhejri sa të të përgjënë samë, qëkruhë të Allah rënës, edhe njerëzit e njofi nësi. Sërë që i fletë diçka, ljargohë taj tjerë thunë, mos i besohë së është rënës. Se për i përvojës, e di që i vazhdimisht kanë rajtë. Fletë gjërat cilat nuk këndë kapshme, gjërat cilat nuk këndë logikshme, ka tratimve dhe vetën e ti në fjallët e ti, është tregu tratar shumë herë. Nuk ka që përëndime në vend. Kështu më rratë pëjshenjave të cilat gjindën të kush të shgënjështartë. E që jenë pëjshenjave të kujtë dëftyrshave, të munafikave. Cilat qo se përëmblidhen të gjitha tek një person të pëjemëzëm, aj person është munafik. Aj person është munafik. Gjithashtu, prej motiveve të gënjështës është që njëri ju me arrit pozit. Me arrit pozit. Me arrit karik, fam,
Edhe qka? Rënë gjithë qka para poplit. Delë mërë loj loj rënë. Unë bo, do të bëjë kështu, do të vepraj ashtu. Unë do t'ju, do t'ju asiel juve këto, kështu, ato. Pse? Ma, te ka rikë atina. Se e ka rikë i siel atina fa. I siel prestiq. I siel interese, levërdit shumë të kësaj bote. Andaj, aj kur delë para njerëzve, nuk e din, a që kënë 1% që është i vërtet, apo 99% të ranave tina. Se e kupton? E kupton që në ftyrën e ti po ranë. E kupton që në gjestet e tina po ranë. E kupton që në premtimet e tina po ranë. A është ranë, s'ka mësi me realizua to. Nuk ka mësi me qenë atë fjallë tina të vërteta. Unë kam dhe pru kështu, unë ja këmë bërë shtu, unë këmë luftu kështu, unë e ato, kështu, unë e ato, kështu. Kushe njerëzit e din? Sepse njerëzit, ti ku ke jetu? Nuk ka mësi. Njerëzit mësë me di diçka që ti ke bo punë të madhe shumë kur ti ke qenë brenda tyre. Ti ke punu me ta. Ti ke vepru me ta. A kështu të jo e po jo? Njerëzit e din se shka ke vepru ti. Për kështu shkak njerëzit jenë dëshmitar. Gjithashtu të veprave të njerëzve. Njerëzit jenë dëshmitar tjerëve, njerëmi me tjetër. Andaj, nuk duhet me qenë kur. Karrika, pushteti, kryatër lëko, i diçkafit, motiv që njëri ju me gënjë. Sepse, gënjështra, shumë shpejt, kuptohet edhe mirët, dhe shpe njëse. Gënjështra, në esens, vendimi për to, djetarë kanë thonë, se është haram edhe shpej gjynohave të maja. E dini, gjynohave të danë të maja, gjynohave të vogla. Gënjështra, është pej gjynohave të maja. Dhe kësisoj e kanë konsideru djetarët të mëllaj shumë, si kurse Ibn Hajeri, Imam Dhehebiu, në libën e ti, Mëkatët të mëlla, është libër shumë i mirë. Mëkatët të mëlla, e Dhehebiut, është i përkëthyrim në gjuhën Shqipë. Ka përmledh shumë tekste nga Kurani dhe Sunati për gjitha gjinat të mëllaj. është libër që ja, ja vlenë, shumë i nevëshëm, me lezu, me mësu për veti, po me atërgu dhe tjerve, prej familjes tonë, shokve tonë, shëqëris, gjinohet të mloja të cilat janë tek njerëzit, e gënjeshtra është një prej gjinohet të mloja të fillim shme. Qysh të fillim, në renditje gjinohet të mloja, gënjeshtra është një prej tyre. është një prej tyre, sepse ajo të shtyjen në gjinohet tjera të mloja. Andaj, gënjeshtra është prej gjinohet të mloja, po së qërësht, kur ajo është për Allahu në zëgjel, edhe për pejgamberin e tina. Allah azza wa jalla dikun 200 ajete deri në 200 ajete i ka quajtur pabesimtar, ateistat, idhujtar, gënjeshtar. Për shkak? Për shkak se nuk i kanë besuar Allahut, i kanë mohu, i kanë përgënjeshtru fjalët e Allahut edhe pejgamberët e tij. Kanë ardhur pejgamberët e Allahut, ata kanë thënë se një pejgamber të Allahut. Deri në 200 ajete ulemat i kam lirë që Allahu Azza wa Jall pabesimtarët i ka quajtur gënjeshtar, i ka quajtur gënjeshtar. Tekst i rëndësishëm shumë edhe shohme se Allahu Azza wa Jall shumë vënë edhe i mallkon gjallë gënjeshtarët. La'natullahi ala al-kadhibi, mallkimi i Allahut qoftë mbi gënjeshtarët. Mallkimi i Allahut Azza wa Jall, mallkimi i Allahut Azza wa Jall është punë shumë e madhe. Është Allahu Azza wa Jall mos më dash ty. Kur Allah nuk don ty, nuk dojnë edhe njerëzit. Mallkimi i Allahut më zbret mbi ty, është Allah më ta hik rahmetin. Ta hik rahmetin prej zemrës tonde. Allah azhël nuk t'jep sukses që ti me i bo ibadet atina. Allah azhël nuk t'jep sukses që ti me fal namaz. Allah azhël nuk t'jep sukses që ti me i bo ibadet, më fal, më agjeru. Allah azhël nuk t'jep sukses që ti me bo mirë. Allah azhël gjyt ty duke të bo çka? Kur Allah të mallkon. Ti bosh ndalës i fesë Allahot, i ndalën gjamijat Allahot. Mënë është me ndalu fjallën Allahot. Mënë është me ndalu e zanin. Mënë është me ndalu e shenjët e ndryshme të fesë. Allah azhël ka malku. Kjo është një për shenjëve të malkimit Allahot në bity. Se Allah azhël jo vishit ka nërë për i rahmetit tina, për i mshirës tina, për dhe Allah azhël për të zhyt në gjynohet, ma të maja që egzistojë. A ka gjunah matë madhë
se sa me shoh Allahun dhe pejgamberin e tij. A ka gjuna më të madhe se me shoh librin e tina, fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me shoh fenë Allahut azza wa jall. A ka gjuna më të madhe se sa më mundu me ndal xhamia të Allahut. A ka gjuna më të madhe se sa më mundu me ndal musliman prej islamit, prej fesë tyre, prej praktikimit fesë. A ka gjuna më të madhe se sa me shpiv për islamin, edhe për musliman, vetëm se me zhduk fejnë Allah, të zhe, s'ka në gjuna më pa. Kjo është për shkak malkimit, që Allahu Azhjel e kalë shumë vjeta njerës. Për kështë shkak, musliman në pas kujdesh, sepse gënjeshtër është për gjunaheve, të mëdhaja, që shkanë thonë djetartë, bile, ku njeri ju gënjenë për Allah dhe pejgamberin e ti, ulemaj ka thonë që kjo është kufër, e nëzirë njeri ju për fesë, pa besim. E nëzirë njeri ju për fesë, si kur që shkanë rajtë, krishtartë, që futët, kur kanë thonë për Isën, alesam se i biri Allahot, Uzeri që ashtu i biri Allahot, kanë thonë se Allah, a zërë gjelë, ka fmi, ka qika, me lajke di kanë qutë, i kanë qutë qika të Allahot, zërë, ashtu me, shpifje, renat, maja, Allah, a zërë, i ka malkuata. I ka malkuata, edhe për kishkak, i ka konsideru për i qafirave, për atyre të cilët janë të zhytër në kufrën e tyre, do të futën zjarë në gjenemet, kur nuk të nëzirën për ti, Allahu Azhjel në rujt për tina. Gënjeshtra në Koran ka kuptime ndryshme vlazni. Nuk është vetëm si gënjeshtër. Allahu Azhjel gënjeshtër e ka përmena si një fa, si diftërsi. Që të kuptime që jenë përmenë gënjeshtër në Koran, e kuptojmë edhe më shumë, e kuptojmë edhe më shumë, se sa është dëmshme gënjeshtra, sa është gjunahi i madh. Për shembull, Allah Azhjel thot në Koran, wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, për dyftyshat, për hipokritat, munafikat. Thot ata kanë një ndëshkim të dhimbshëm. Bima kanu yakdhibun, për shkak gënjeshtrave tyre, për gënjeshtrimeve tyre, për shkak dyftërsisë. Para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë mundur me paraqitje si musliman. Si musliman. Kurse kur janë kanë shtëpijat e tyre, në vendbanimet e tyre, në banesat e tyre, s'kan qenë musliman fare hiq. Ka qenë munafika. Ka thonë ajo është rrens, nuk është pejgamberi i Allahut. E kanë shajt ato, ju mënu me bukur, thë ndryshme, intriga, konspiracione, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe musliman, vesahabe, muhajirve, ensarve. Thëtë Allahu Azhjel, përshka këti dyftyrsie, përshka kësaj dyftyrsie, lehum adhabun elim. Këta kanë një ndëshkim të dhemshëm. Jo, lëllë ndëshkimi. Ndëshkim i dhemshëm. Tjetër, rrëna në Koran është përmend gjithashtu si mohim. Thotë Allahu Azhjel në Koran, ma kadha bel fuadu ma raa. Nuk ka rrai zemra, nuk ka mohu ato që e ka pa. Për jam njësëm ka pa. Kër ka po Isra'un Mirazi, ka pa sene. Zemra ti s'ka rrajt, jani nuk e ka mohu e. Jo pëse s'ka rrajt, po se ka mohu. E ka të regu realitet. Gjithashtu, rrëna përmendet edhe se, si shmangje premtimit. Mos më çuaj premtimin vën. Çka? Lejse li waqatiha kadhiba. Për ditën e gjykimit. Lejse li waqatiha, thot Allahu në Kur'an, nuk ka dyshim se ajo ka mendov. Thonë është një vepër premtim që ka më realizu prej Allahut asoj ditë e gjykimit. Gjithsesi, kadhiba, thot, nuk është rënë ndodhja e saj, po është e vërtetë. Është premtim që i ka moralizu. Tjetër, është përmenë dhe si për gënjeshtrim. Rana, gënjeshtra, për gënjeshtrim. Qëka më thonë për gënjeshtrim? Për gënjeshtrim është kur dikush vjen me një lajmë edhe ti se pranon për ti. Thu nuk është të vërtet kjo. Sigurse që i kam bu pabesimtar. Sigurse që bojnë sot pabesimtar, dyftyrshat, ateistat. Thotë Allah zhe në Kuran, bel kadhëbu bil haqi lemma gjaahum. Kadhëbu. Kadhëbu e kanë për gënjeshtru. Kanë dëvërtetën mas ju kanë ardhë pejgambert me libra, me fjallë të Allahot, e ta i kanë për gënjeshtru. Së është të vërtet. Për jesë në kanë thonë e kumboj Isra'un Mirazhin, së është të vërtet. Për jesë në kanë thonë jam pejgamber i Allahot, së është të vërtet. Për jesë në thotë Allah që i ka ardhru munal për kësana, së është të vërtet. Kjo është e për gënjeshtimi që kanë bo pa besimtartë, edhe i dhujtartë. Fa kadhëbu abdena, e kanë për gënjeshtru robin tonë. Pejgamberin e Allahut azhjal. Fa kadhabu rusuli fa kayfa kana nakir. I ka përgënjeshtruar pejgambert e mi. Kush? Pa besimtar.
Pra, rana në Kur'an ka ardhë edhe si përgënjeshtim. Ka ardhë edhe si përgënjeshtim. Allah e gjerë thamë se në Kur'an ka përmenë shumë gjëra, shumë ajete, edhe pejgamberi sëmë gjithashtu rrëth gënjeshtës. Do t'i përmenë me disa për tjyre. Për me po, rëzikun e madhë të gënjeshtërës gjinohet për një prej gjinohet maja në islam. Thotë Allah në Kur'an, inë Allah e la jehdi men hua musrifun, këtë dhapë. Allah e zelë, nuk e u dhe zonë, atër i cilë është të i kalus, musrif. Këtë dhapë, gënjeshtar. Veç kjo ajet, para se përmen hadithin për një të më që ka thonë, rana qënë, në qka, në gjinohet shumë të shumë të uarat, vlista të nevereqme, që kjo ajet i Koranit për thotë, që Allah e zelë gënjeshtarin nuk e u dhe zonë ka punë të mira. Allah e shakë dhe në Kur'an, o ledhine gjahë dufina, le nehdjen në humë subullena. Ata cilët, e kanë dhonë mundin e tyrin maksimum, në rrugë të Allahut, të tilët kena me ullëzu në dyrë të hajrit, në punë të hajrit, në rrugë të hajrit, kena me mundësu me qenë qelës të hajrit. Ata cilët, përpichen. Ata cilët, mundohen. Në shka, në rrugë të Allahut, këta kena me ullëzu. Kurse e kunder ta gënjeshtart, thot Allah azel, ata nuk do t'i uzoj. In Allah la jeti, Allah se uzan. Kur Allah azel ta ndal uzimin, ta di se kjo është një dënim veti. Kur Allah azel nuk t'jep sukses, që ti me qenë musliman i hajrit, që ti mu amësu njerëzve fjallë të mira, që ti me qenë i mirë me tjertë, që ti me ullëzu, njerëzit me orientu, ka punë të harit, ka namazi, ka agjerimi, ka ndalja prej gjinaheve, kur ti nuk hi mundësi, me qenë hajt për njerëzit, ta di që Allah zëllë t'ka privue për rahmetit tina, t'ka privue për ullëzimit tina. Por kështë ka, besmëtar, me pas kujdes, alo, më shumë, me paralajmu vetë vetën, prej gënjeshtrës, sepse gënjeshtra bëhet shkaktar që Allah mos më ulëzoj ata. E ulëzimit Allahut është gjëja më e çmueshme këtë botë. Len yahdi Allahu bika rajula. Ti më bësh shkaktar që Allahu përmes teje më ulëzoni njëri. Është pasuria më e madhe. Është pasuria më e madhe që mund të më ekzistojë. Sa herë që falmi namaz, çdo recat, çfarë thomi? Ihdina siratal mustaqim. Vazhdimisht e kërkojmë uzimin për Allahut. Kena nevojë të uzojmë jetën e përditshme për çdo punë. Kena nevojë të uzojmë problemet tona. Kam më shku, kam më zgjidh problemi. Nuk di cilën rrugë më marr, cilën më ndjek, cilën është më hajt për neve, cilën është më dëmshme për neve. Vazhdimisht e kërkojmë për Allahut uzimin. Sepse uzimi i Allahut është shumë i çmueshëm. Është shumë i vlefshëm. Sikur Allahu Azza wa Jall mos na kish uzu, s'kish më mëçan të uzuar. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Dua lutjen Kur'an. Që Allah e ka përmend për njerëz domash. Falëndrimi i takon Allahut i cili na ka udhëzuar këto në këtë Islam. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Dhe sikur mos kishën Allahu, siç më udhëzu. Sikur mos kishën Allahu, nuk kish më udhëzu. Andaj gënjesh është pengesë për ullëzimin Allahot. Kjo është qështje e madhe. Tjetër, Allah e zërëtë në Kur'an, kutë të le të kharrasun, këtë të le është me vra, po këto ka për qëllim, me u malku, kutë të le të kharrasun, aje citatë Kur'anon, janë malkuar gënjeshtarët. Rancat janë të malkuar. Malkim për Allahot. Thotë pejgamberi, Allah e zërë gjithashtu me një tjetë Kur'anit. Thumë në btehil, فَنَجْعَ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَذِبِينَ. Edhe kjo ajeti Kur'an për të regon që malkimi Allah të është për mi gënjeshtar. Kur fletë për Isaun a.s. që i ka rajt për të, Allah e zërë ka thonë, thuj Isaun a.s. në edhe një familje të juve kejtë, po bomi bashkë, edhe po lutemi për malkim mbi gënjeshtare. Së kam pranu. A po thoni që Allah e zërë ka me lajket, jenë vajza ti, hajde për mlidhemi bashk. Apo thoni që Isa është i biri Zotit, hajde për mlidhemi bashk, edhe për malkomi. Qka? Ju po pretendon kësisoj? Ne po e mohoj?
Malkimi Allah qofë mbi gënjeshtarin. Në ptehel. Që kjo është? Ibtihali në fe. Ibtihali në fe. Është kur dy grupe njerëze mlidhen edhe lutën për malkim njërin mbi tjetrin. Qofse ti e të e thonë të vërtetën, apo në qofse unë nuk e më thonë të vërtetën, apo malkimi Allah qofë mbi gënjeshtarin. I po s'kam pranu. Allah dhe po të regon këto, këta e të Koranit, që malkimi është mbi gënjeshtarin. Gënjeshtari e meriton malkimin e Allah. Kjo të regon edhe më shumë rrezikshmërin e gënjeshtrës në fe, këti gjunahit ma. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur. Gënjeshtra të shpije ka gjunahet të mdoja. Gjunahet e shëmtuara. Gënjeshtra të shpije. Wa inna al-fujur yahdi ila an-nar. Kurse gjunahet të shpije në zjarrin të xhehenemit. Wa la yazalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Dhe njeriu vazhdon të gënjej kur atij bëhet rutinë gënjeshtra derisa të shënohet Allah filan filani është gënjeshtar. Shënohet të kalohet dhe gjithë. Filan filani është gënjeshtar. Filan filani është gënjeshtar. Kjo është gjuna e madhe. Kjo është katastrofe madhe. Allah azhër në rujtë prisajna. Njëri ju më shënu të kalohet dhe si gënjeshtar. Kjo është punë shumë e keqë. Shumë e shëmtume. Shumë e rrezikshme për të. Punë e cilë të shpije, në zjarëm në gjehenemit, Allah në rujtë për ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, ayatul munafiki thalatha. Shenjat e munafikit janë tri. Idha haddatha kadhaba. Kur flet rran. Do thot njeriu kur të gënjej njerëzin e tij për dëshme, le ta din se në ato momente ka qenë ka pas cilësitë munafikët. Ka pas cilësi atributet hipokritit. Ka fol ka rajt hipokrit. Wa idha wa'ada akhlafa kur premton nuk e çon vend premtim. Wa idha tumina khan kur ati i jepet emanet diçka moj një fshesi mos e kallzo ai tronton. Shkon e prapa atë fshesi. Ti e tregon ti një fshesi, e thua mos e tregon fshesi. Ai shkon të prapa. Edhe kjo është një prej cilësive të munafik. Me një hadith tjetër, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, katër gjëra kush gjenden to, katër veti, kush i ka, katër tipare, katër pun kush i bën, është hipokrit i kulluar. Hipokrit i kulluar, po i paç. Hipokrit me plot kuptimin e fjalës. Çka? Kurse kush e ka njërën për tërve, e ka një cilësi të hipokritit. Edhe i përmeni këto cilat tham, edhe ka përmeni të fundit një tjetër, u i dha khasa me fëgjër. Përveç që kur të rranë, flet, kur të flet rranë, kur i për diçka e manet, a i të rathon, kur i të regod në i fshetësi, a i shkon e përhapa të, premtimi nuk e qënë ven, të të dhe një, kur polemizon shpërfan. Nuk polemizon me argumente, me qëtësi, me buci, nuk mënot, me mri haku të i personi, po shpërthen. Kjo është një prej cilësive të munafikit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, men tahallama bi hulmin, lam yara. Kush e pretendon një ëndër që nuk i ka pa, kullifa an yaqada bayna sha'iratayn yawm al-qiyama wa lan yaf'al. Kanë me shtin ditën e gjykimit me bo lidhjen mes dy konopa, po bo dy fijeve të flokve, e thot kur s'ka me mujt me ta, nuk kam qenë non stop i preokupuar me ta. I nëzon me diçka që e hupa hiretin e tina e hup. Kush të regon ëndra që si ka po? Kush rre në ëndrat e tina? Thot e kum po, që shta pak me ardhë. Filon që shtu qëtu një ëndër, kurse ajo nuk është e vërtet dhe tham se qëlimi tina, motivi është që aj, më të regu, i ambël para njerëzve, rëfys i mirë, prallazhi e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot në hadith tjetër, inna afra al-fira an yuriya al-rajul 'aynayhi ma lam taraya. Iftiraja më e madhe, shpikja më e madhe, shpifja më e madhe është njeriu më thon kompa diçka se ka paç. Kompa diçka se ka paç. Tu më pas kujdes, ata se lë shpifin për të tjerë.
të cilët thonë se këna po filonin të bojë qështu, a i s'ka bojë që asisoj. Dëshmërë rëshë, gënjin. Të filonin e këmbo të bojë zina. Filonin e këmbo të pi alkohol. Filonin e këmbo në qitë ven. A i s'ka sena të eqë. Munohët me shpijë për të. Kjo është një prej gjinoheve, shpifjeve, më të mëdha, thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Me një hadith tjetër pejgamberi tregon dëshkimin se çfarë ka gënjeshtari në ahiret, kur thot. Thot njeriu i cili ne kom pa, kur ka pa Isra me Mirazhin, i ka pa disa njerëz duke u ndëshkuar në xhenem. Çka? Thot e kom pa, thot një njeri, i cili e kap ke një pjesë të gojës, gojës tina, edhe shkyk e bike deri konar te koka. Ka shky gojën e ti e ka qa. Thot, fytin e ti gjithashtu, sytë e ti i kanë zjerë krejt, ajë ndëshkon vetën e vetë në herat. Fe innehu rëgjullu jakdu min bejti hi, fe jikdhibu l'kedhjibe të tablu gulafak. Thot, kjo është personi cili ka dalë për shpis tina, edhe ka rajt mesin e njerëzë, që rrena ti kamrin tana on të botës. Rëna ti, kom një, dhe më kejt, njërësit e kanë marrë vesh, u përhap të këtjirë, a e së është të vërtetis, e është rënë. Që këj përsen, në ditën e gjykimit, e dëshkon vetë vetën me dy durët e tina, duke nëzirë sytë e ti, duke shky gojën e ti, duke e këput fytin e tina. Dëshkimi i gënjeshtarit. Këtu, jënë njësa prej haditheve, në cilat Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon rrezikun përveç ajeteve, dëmin edhe sa është gjuna i madh gënjeshtra. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith tjetër siç e përmend pak më herët, i po duhet të përmend një koment të dietar thot kafa bil mar ithman yuhaddith bi kulli ma sami'a. Kafa bil mar ithman, do sa gjuna i madh është për njeriu që ai me fol çdo sancinin. Impet dikujt në rrugë diçka. Nuk të të atë që e nish me shku me të rrugë tjere me shku. Pse? Se ti dhe me konfirmu ato? A është të vërtet apo jo? Qka të nish me përhap mesin e njerëzve nuk është të mirë kjo? Konfirmoj e njerë. Këshira është të vërtet apo jo? E para, dyta. A ka në farë hajri prej përhapja sa se fjale apo s'ko hajri? Që se ka shërë, po që është edhe vërtet? Që se është shërë, më se përhap? Që së është të dëmshëm për njerëzit, për trunin e tyre, për mendjen e tyre, mëse për hapa to. Që së është gjunaj ndë një vlau tjetër, mëse për hapa to. Pse? Sepse esenës është që i me mbulu gjunajt e njerëzit. Me i fsheh ato, jo me lejmru ato, jo me i qitë qesh ato. Për kishka, mësëm talë me pas kujdes. Se, jo, gjdo sen që ndëgjot edhe flitët, rëfejet, këfë e bilmerë i thmen, sa gjynah i madhë, më është për gjynahve të naja, që njeri ju me folë gjdo sen, që e njën, ka thonë djetarë se, në qofë se njeri ju fletë me gjithë shkatë që njën, e laj konsiderohet gënjështarë. Kësisoj njëta, kësisoj njëte, po, nuk o më rëndësi, a ke folë dhe ti, je dërgu për ti të ke, edhe ti i njëti gënjështarë. Një aftën që kjo ty me quajt gënjështarë. Nuk është ashtu ti masa nej, jo dhe po filoni masa, ja, ja. Qo se ka qenë rren, nuk e ki konfirmu, edhe pa e konfirmu i që a ka të rëgu njerëze, edhe ti e gërnishtar, edhe pse ti nuk e ki qitë shesh, edhe pse ti nuk e ki shpik, edhe ti e gërnishtar. Gjynah i gënjeshtës të kap, edhe ty. Dhe kjo e shty njerion që kjo bëhet shkaktar që njeriu masanena më usil në për gjuhët e njerëzve më u përmenë si gënjeshtar. Edhe din që filoni kur të folë nuk i mirë të fjallë atina se a e fletë shkat një. Andaj i fjallë të tina kur të indëgjon, indëgjon me rezervë. Që se në 4-5 vetë a e fletë diqka, dikush a i cili se nje i beson. Momenti që i largohet, njerëz tjerë i thonë, e, ka dhe për më se beso se kjo shkat një vetë në fletë. Këmë e ditë me konfirmua është të vërtet ajo, se kjo dijet, ka si jo dhe të forqë të lafe. Për kështë ka me pas kujdes prej gënjeshtës,
prej transmetimit fjalëve njerëzve çdo sen që janë, sepse ka mundësi ai më uquajt dhe më konsideru prej gënjeshtarëve, edhe gjithashtu edhe ati i takon mëkati. Jënë disa fjalë djetarëve të hershme cilët i kanë thonë për gënjeshtën, cilët janë dobishme si këshilla. Për shembull, Umar ibn Khattabi ka thonë, khalifja i madh, që Allahu Azza wa Jall më ul mu për shkak besnikshmërisë time, është më e dashur për mu, më e dashur për mu se sa më ngrit për mes rranave. Ka për jemës më ka thonë ka marrë një kohë kur i drejti besniku konsiderot gënjështar, kurse gënjështar i konsiderot besnik, shkua keqe. Këtë rast më mirë me qenë për atyre që për gënjështrosh për njerëz e kurse ti e besnik, se sa më u besu për njerëz e kurse ti e gënjështar. Omer ibn Khattabi thot, me mgrit, me mulli Allahu, edhe pse jam besnik, më e dashur është për mu sa me mgrit duke qenë qka gënjështar. Se qka i vyn, a i ngritje ti para njerëzve, a i e famë që arrin para njerëzve për mes gënjështës, është e përkoshme. Edhe shumë shpejt, përveç ndëshkimit, shumë shpejt Allahu Azza wa Jall ka me bo skandal ato. Ale nuk të vina ja, a është e përkoshme. Knasi e përkoshme, që nuk zgjatë shumë. Thot Aliju, radiallahu anhu, i dha hadat të kuma Rasulillah, kur t'ju flas, kur t'ju kalzoj hadithe për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa li an akhir min as-samai ahabu li min an akdhiba li. Më ra për qilit në tokë, është më e dashur për mu sa më rajtë për ta. Për kështë kakë, në hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sëla është lëmin veti, do të flasë inshallah për ta, është qashtin veti, tematik në veti, tem veti. Me rajtë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është për gjinave shumë, oja. Përveç që është për kufrit, është për gjinave që njeri u jasë siguran vetë vetit, ka rikën e zjarën të gjehenemit, Allahu na rujë pisaj. Për këtë shkak, dietarët e hadithit i kanë kushtuar rëndësi shumë të madhe transmetimit të hadithit. Kur kanë dëgjuar një fjalë, apo e kanë një fjalë, apo e kanë lexuar një fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kanë dëshmë të konfirmojnë gjithsesi a është fjalë e pejgamberit apo jo. Pse? Sepse boni foli diçka për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka thonë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, kurse Muhamedi s'ka ka thonë asesoj. Atëre ka ditë që ai ja ka përgatitur vetveti karrikën për zjarrin e xhenemit. Pra kjo çka? Dietarët e hadith kanë qenë strikt. Kanë qenë të rrept në transmetimin e haditheve. Burrat që kanë transmetuar hadithin i kanë kshyr kushtet, ai kanë plotësuar jo, kanë vendosur kushtet vështira. Jo gjithkusht me transmetu fjalë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A dhe ana kena obligim kur ndëgjon ndonjë fjalë hadith, fjalë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam porositi. Kur e lezojmë dikë, do me këshirë me konfirmu. A është fjallë e vërtet apo jo? Sepse njerëzit kanë shpirë, që shka gjithë historisë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Loj loj gënjeshtari ka pas. Loj loj pisi ka pas. Nuk ka pas tutë, Allah në zelë, ka shpirë, ka thonë pejgamberin, pejgamberin pa thonë heqë. Për kështë kak, muslimoni kur lezën hadith e pejgamberin me këshirë mirë, qësa është hadith i vërtet apo jo? E hadith, e aliju po thotë, kur t'ju flasë diçka për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta dini që me ra prej qilin të pok, shumë e dashur për mu sa me rajt për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, një tjetër ka thonë, ma rëjtu ehi ebeden, li enne ma rëjtu hu imma anu këdhibahu, imma anu ogdibahu. Ka thonë, nuk kom pa vladën tem, kur, hiq. Se, Ma rajtu, kur s'kom polemizu me vlaun tem? Sepse me pas polemizu me ta, ose i kësha gëny, ose i kësha dhe hidhru këndër ti. Por mës me gëny, e ka ndalë polemikën me njerës. Që do më thonë kjo? Njeri ju ka njerë dhëtë me ditë, që në qëse një vepër, ka mund si me që deri të rana, dhëtë më ndalë për asaj vepër, edhe në qëse ka halal. Mi po aje dhe natyrshmërin e ti, e dhe natyrin e ti, e din që e pun ka mësi me shti me qenë gënjeshtar, ndalët pejsojnë. Bukhariu përmen një hadith se pejgamberi alisërëm ka thonë, la ju'minu, la abdu, la imanë kullu, hëtë jetë rëkëdhëp fil mizah.
besimtari nuk është me besim plot, deri sa ta lën gënjeshtrën edhe gjatë gjatë hajgareve. Edhe kur bën hajgare mos gënji. Edhe kur bën shaka mos gënji. U jetër u kul mira, u ajnë kene sadikan, edhe nuk është besimtari plot, për deri sa ta lën polemikën, edhe në qovë se e din, sa është hak. Mi po e lën për hirë të Allah, të zërgjer, polemikën. Sëpse di që kjo polemikë mund me sjellë dame të mëdha, e lën ato. Apo që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadith, unë ja garantoj një shtëpi në mes të xhenetit atij si dhe lën polemikën, edhe pse din që është hak. Mi po për shkak që mos më prish me vëllahun e vet, me shokun e vet, mos më prish punë me to, mos më prish miqsinë me to, e lën polemikën me vëllahun e vet. Gjithashtu prej selefit transmetohet se Imam Ahmedi ka thonë el kedhibu la yastahminuhu jiddun wala hazr. Rana nuk bën askur është njeri serioz, askur bën hajgare. Nuk pranohet, nuk lejohet për njeriu. Askur e ka seriozisht, askur bën hajgare. Kurse i dham Imam Ibn Qayimi thot iyyaka wal kadhib, thot ruaju prej gënjeshtrës rranës. Fejnë u jufë si du alejke të sawurë lë ma'lumat, ala ma hu alej, sepse gënjeshtra, thot të prish para ftyrimit të tua për të vërtetën, dhe i prish para ftyrimit të tua para njerëzve. Njerëzit kuptojnë si rrancë. Thot gjithashtu, fejnë el kadhi be ju sawurë lë ma'dumë me u gjude, u lë ma'u gjude ma'dumë, gënjeshtari, një sen që zë eksistën iqë, e bën eksistente. Ose një sen që është inekzistente, e fjalët e magjistarëve, ignorantëve, ateistëve që sot më tej. Për shkak dëshkimit që ka qenë si gënjeshtar. Gjithashtu thot, "Uli hadha kana al-kadhb mu'assas al-fujur", për shkak gënjeshtra është themeli i mëkateve të shëmtuar. Gënjeshtra është themeli i mëkateve të shëmtuar. Kema akhbara sadi për mëzdu, ashtu si qka paralajmuar besmën të më ima pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, inë awal ma jesri l-kedhim, minë nëfës ila lisan. Dhe gënjeshtra, zëna filë në mësë pare ka prej gjuhës. Prej shpirtit, thot dhe në gjuhë. E prej gjuhën e tina. Thot, me jesri ila gjëvare, fe jufësi du aleja a'mala. Pasaj prej gjuhës gënjeshtra dhe në vepa. Dhe filon prej shpirtit, ja. Në gjuhë për rënë, dikur veprat e tina, jo e që rënë me gjuhë për rënë me vepra, ja pri shkej veprat e tina e prish. Nuk bu të zonë, është i mafkuar, zdi me bohajë, nuk bu një badet, e kështu me rëmë. Zhytën që nëhe, i umu lë kemi bu akualu, bu amalu, bu ahualu. Po të rënë, ja përfshi fjallët e tina, veprat e tina, gjdo gjendje cilën e shetja ato, ajo është rëndësë. Kënë shto. Fe stahkimu alehi il fesadu u e të rama da u ila e helike. A tho, qëtë mund e shenë kaos. Një është to? Gjendja ti është e shenë një të leti s'ka ku farë suksesi. Nuk ka ku farë suksesi një të leti. Pse? Pse është gënjë është to? Ka mëllu, gënjë është to. Hajre është argupit i. Dhe smundja ti, që kësë smundja gënjë është, e qërë në në shkatrejnë. Kjo është ai gjunahi madh për cilën folëm sonte, gjunahi i gënjeshtës, një prej gjunahit moja, për se cilës Allahu Azza wa Jalla ne ka paralizuar edhe nga mirë e ti, edhe ne ka të regu për fundimet, pasojat, dëmet, e si në kapti, edhe ati cilët me kukur me to, e lusim Allahu Azza wa Jalla që në bëj, që shka thënë Ibrahim i disa, nëse të këtë lartë dhe rinë, njërës që fjale e jonë pranohet të këtjërë, që të thot me qenë i sinqerë me dvetën to, me snekin me dvetën to, njusim Allah në zeshë në rukë i këti i katën madhë, në bëjë me snekë kjallë tona, me vepra tona, vepra tona pajtohen madhë, me fjallët e tona me vepra tona, Allah në zeshë taj cili, në zhënë rukëja tona, në përgjizë e tira, o sallë Allah, ala, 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 ala,